Automjetet të binduara thyen portën hyrëse të pallatit qeveritar të Bolivisë të mërkurën në atë që dukej se ishte një përpjekje e dështuar për grusht shteti, ndërsa presidenti bolivian Luis Arce tha se vendi qëndroi vendosur përballë sulmeve ndaj demokracisë, duke u bërë thirrje njerëzve të mobilizohen. Ushtarë të tërhoqen së bashku me një autokolon mjetesh të blinduara, ndërsa qindra mbështetës të presidentit Arce dolën me nxitim në sheshin përpara pallatit qeveritar, duke valvitur flamuj bolivian dhe duke brohoritur. Në një video të mëhershme kur presidenti Arce u shfaqe rrethuar nga ministrat në pallatin qeveritar, ai tha: "Ja ku jemi të vendosur në Casa Grande për të përballur me çdo përpjekje për grusht shteti. Kemi nevojë që populli bolivian të organizohet", thaj. Generali bolivian Juan José Zuniga, i cili dukej se drejtonte rebelimin, u arrestua pasi prokuroria e përgjithshme filloi hetimet. Incidenti u prit me kritika të ashpra nga udhëheqës së tjerë rajonal, si presidenti i Kilit Gabriel Boric apo drejtues të Hondurasit. Bolivia, një vend me 12 milion banor, ka përjetuar protesta të intensifikuara në muajt e fundit për shkak të rënjes së shpejtë të ekonomisë. Bolivia u shndërrua nga një nga vendet me rritjen më të shpejtë në kontinent dy dekada më parë, dhe një nga vendet e goditura më rënd nga kriza ekonomike.